Qeveria shqiptare do të ndihmojë Maqedoninë në proceset integruese. Në konferencën e përbashkët për shtyp me homologen maqedonase, ministri e mbrojtjes Mimi Kodheli tha se ardhmja e vendeve të Ballkanit është bashkimi evropian. Procesi i zgjerimit NATO-s është një proces i pandalshëm. Dhe integrimi i plot i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Aleancën Atlantikut Veriut është e një rëndësie vitale për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe më gjërë. Mbështetjen që ne japim plotësisë aspiratave euroatlantike të popullit edhe të popullit Maqedonas dhe përgjithsisht të vendit tuaj, ministre, janë ato që ju dini, por që ne do të vazhdojmë, jemi këtu për të thënë se do të vazhdojmë të mbështesim Maqedoninë në rrugën e saj integruese drejt NATO-s. Ndërsa ministria maqedonase shprehu mirënjohje në vendit të saj për përpjekjet e Shqipërisë që Maqedonia të jetë pjesë e NATO-s. Maqedonia në NATO do të sjellë një shtysë të re për sigurinë dhe stabilitetin e këtij rajoni, e cila ka qenë e rëndësishme në ruajtjen e sigurisë në gjithë kontinentin, veçanërisht në lidhje me krizën e emigrantëve. Maqedonia po investon përpjekje të konsiderueshme për të eliminuar të gjitha vërejtjet e bëra dhe shpresojmë që qasja jonë e re do të shihet dhe vlerësohet nga partnerët tanë. Për këtë ne kemi nevojë për një mbështetje të fortë nga miqtë tanë më të afërt, siç është edhe Shqipëria. Dy ministrët diskutuan edhe për çështje aktuale, kryesisht mbi luftën kundër terrorizmit, por dhe krizën e emigrantëve.